Ramadan, welcome holy month Ramadan, ahlan Ramadan. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وعلى أصحابه وعلى من تبعهم بإيمان وإحسان إلى يوم الدين. Falënderimet, lavdrimet janë për Allahun subhanahu wa ta'ala, kurse përshëndetjet tona më të sinqerta janë për Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, për familjen e tij të pastër, për shokët e tij besnik, si dhe për gjithë ata besimtarë e besimtare që pasuan, pasojnë dhe do ta pasojnë sunetin apo traditën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër e motra, këtë këshillë që ju drejtoj, shpresoj të jetë dobiprurëse për të gjithë ne. Ne besimtarët, rëndësinë e një adhurimi dhe pozitën e tij te Allahu subhanahu wa taala, po edhe rëndësinë e një gjunohi dhe pozitën e tij te Allahu, e kuptojmë varësisht prej përgatitjes që Allahu subhanahu wa taala ka bërë për të. Do të thotë sa do ta shpërblej, sa do ta shpërblej apo sa do ta ndëshkoj kryerësin e atij adhurimi apo kryerësin e atij gjunohi harami apo lëshimi kështu më radh. Dhe si që e dini të gjithë, se adhurim nuk ne kumëta vetëm namazi, agjerimi, haji, zeqati ynë për Allahun Azza wa Jall. Edhe në qovë se këto janë bazat e adhurimit, shtyllat e islamit për ndryshe, mirë po adhurim në nënkuptan gjdo vejpër e jona, e cila Allahu subhanahu, me cilin Allahu subhanahu wa ta'ala është i kënaqur. Pa morë parasysh, a është për këtyre bazave që përmenda, si që falja namazit, dhënja e zeqatit, agjerimi Ramazanit, kryerja e haxhit, apo edhe ndihma e tjerëve që i ofrojmë, çfarë do natyrë koft ajo, apo edhe puna e jon halal për të mbajtur familjen, e çdo punë tjetër që Allah subhanahu wa taala është në razi apo është i kënaqur me të, quhet adhurim në Islam. Edhe na, nëse në këtë mënyrë e kuptojmë adhurimin, atëherë e kuptojmë shumë mirë edhe fjallin Allahot Azza wa Jalla në Kur'an, ku thot Allahu Subhanahu wa ta'ala, wa ma khalaqtu al-jinna wal ins illa li'abudun. Nuk e krijova gjinët dhe njerëzit për një arsye tjetër, vetëm se ata muat me bëjnë ibadet, muat me adhurojnë. Dhe besimtari duhet të jetë në dijeni se adhurimet që i kryen si që duhet vetëm atëherë kur referencë e ka Muhammedin sallallahu alaihi wa sallam. Ska mundësi që njeriu me morë shambull, më u këthy të dikush tjetër, me mësu një adhurim, e më konë i sigur që ashtu është, nga se gjithë njerëzit tjerë, pa morë parasysh kush është aj, ka lëshimet, ka gjunahet e veta, i vetëm njeri që Allah subhanahu ta'ala e rujti nga gjitha gjuna, e ngriti mbi të gjithë, e zgjedhi nga gjitha krijesat e ti, është Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, për një arsye, arsye është që ta kumtoj fjallën Allah në tokë dhe tja të shambull për neve. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an, wa laqad kana fi rasulillahi uswatun hasana. Shembulli më i mirë për juve o besimtar është shembulli në Muhamedit, keni shembullin në Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe një nga këto adhurimet që ka një pozitë të veçantë i madhe Allah xhalla shanuhu është edhe ruajtja ose mbajtja e marrëdhënieve farefisnore. Dhe duke farefisi nën kupton duke filluar nga familja, nga shtëpia, nga prindrit, nga vëllau, motra, fëmijët e tyre, doja, tezja, familjet e tyre, agja, halla, familjet e tyre, e kështu me radhë. Gjithë kjo mund të quajmë lidhje farefisnore dhe që gati islami e ka shenjtru këtë lidhje. Rrugja e kësaj lidhje është më rëndësi të veçantë. Dhe këtë e kuptojmë nga fjala e Allahut subhanahu wa taala në surën Nisa, ku Allahu thot: "Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa bi dhil qurba." Adhuroni Allahun dhe mos i bëni shok atij në adhurim. Wa bil walidayni ihsana. Silluni mirë me prind, wa bi dhil qurba dhe me farefisin e juaj. Dërruar vëllezër, Allahu xhalla shanuhu në kontest të mirësjelljes me prindër, të mirësjelljes të adhurimit Allahut dhe mos bërë shirk atina, e ka futur edhe mirësjelljen me farefisin. Dhe nga këtu kuptojmë rëndësinë e veçantë që Islami i ka dhënë mbajtjes së lidhjeve farefisnore. Dëruar vëllezër dhe motra, për emrave të Allahut subhanahu wa taala është i gjithë mëshirshëm dhe mëshirbërës, që në gjuhën arabe quhet Ar-Rahman edhe Ar-Rahim.
Mirë për fare fesë në gjuhën arabe quhet rahim. Dhe Allahu në një hadith kudsi thot, e kam bërë fare fesin lidhur ose afër me emrin tim. Ai i cili mban lidhet fare fesnore, ndo mbaj lidhje me të. Dhe ai i cili shkput lidhet fare fesnore, unë do shpus lidhjet me të. Kështu të ndërruar vëllezër, nuk bën të lejojmë asësësi shkëputjen lidhje farefisnore. Transmetohet nga Ebu Hurejra radhiallahu anhu, se një dit ka shkuar të pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam dhe i ka thënë. Të afërmit edhe i ka thënë, ja Rasulallah, o i dërgujrë Allahot, unë i vizitoj të afërmit, ata nuk më vizitojnë mua. Unë kujdesen për ta, ata nuk kujdesen për mua. Unë u bëj mirë atyre, ata nuk me bëjnë mirë mua. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e këshilloi sahabiun e tij, do thotë Ebu Hurajra në këtë rast, duke i thënë, kështu vazhdo të jesh. Edhe në qofë se nuk vizitojnë, të vazhdo vizitoj. Edhe në qofë se nuk tregojnë respekt për ty, vazhdo dhe trego respekt për ta. Nga se, kjo është besimi dhe kjo është morali i besimtarit. Kështu të ndërruar vëllezër dhe motra, nuk bën të lejojmë asesi shkputjen lidhje farefisnore. Nga se, pejgamberi alaihi salatu wasalam nuk e ka quajtur lidhje farefisnore kur farefisit viziton dhe ti e viziton. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith sahih, "Laysa al-wasilu bil mukafi." Nuk është ruajtje ose mbajtje lidhje farefisnore kur ti ja kthen vizitën ose respektin ja kthen me respekt, por mbajtje e lidhje farefisnore është atëherë, ka thënë pejgamberi, "Walakin al-wasilu man idha qata'at rahimuhu wasalaha." Mirë për mbajtës i vërtet i lidhje farefisnore është ai i cili, kur farefisi e shkput, ai vazhdon këtë lidhje, e vazhdon këtë respekt, e vazhdon këtë kujdes. Pastaj, ndërruar vëllezër, ndihma, sadaka, zeqati, e ndihma të tjera, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, po dhe vetë Allahu subhanahu teala, ja kanë dhënë tretman të veçantë në islam. Mirë po, e kanë vequ kur ka të bëj me të afërmit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "Inna sadaqata 'ala al-miskini sadaqa." Me të vërtet, lëmosha për të vobektin, për nevojtorin është lëmosh, dhe do të shpërblejë gjithsesi për të. Mirë po, wa 'ala dhil-rahmi ithnatan. Mirë po, për të afërmin është dy herë, si dy herë, sadaqatun wa silatun. Është sadak, lëmosh, dhe njerit është mbroj, është ruajtje e lidhjeve farefisnore. Kjo është rëndësia e ruajtjes së lidhjeve farefisnore. E lutim Allahun subhanahu wa taala të na bëjë nga besimtarët e drejtë të devotshëm, të cilët janë respektuos ndaj fesë së Allahut në përgjithësi dhe ndaj farefisit të tyre gjithashtu, dhe ma bënë Allah që ose zgata, Allah i shpërblift e i ndërruf për rëmendje. Esselamu alaikum wa rahmetullahi taala wa barakatuh.